Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Uj nga gjëngje fili, lungu ideal që shkrini ndyrën, ull kolesterolin, presionin e gjakut dhe shumë të tepër. Shumë njërës angazhojë në baza ditore, kujdes nda i shëndetit, por shpesh janë të dekura juarë kur nuk kanë arritur të mbajnë peshën ideale të trupit. Në këtë ko, jemi bombarduar nga oferta të ndryshme, mbi produkte me qmime te për të shtrejnëta, për umbje të peshës. Gjengjefili është i njohër për vetit e ti medicinale, që ndimon në tretje dhe qarkullim të gjakut, por gjingjëri ka avantajet e veta dhe kur bëhet fjalë për umbje të peshës, dhe për mjërësim të përgjithshëm të shëndetit. Dej sa shumë një rëzetin se një filxan qaj me gjengje është gjëa e duor në ditët e ftota të vjeshtës dhe dimrit, ata do të ashtojnë sasinë në këti qaj, kur ta kuptojnë që me gjengje mund të hulin kilet e tepërta. për ta. Ujë gjengje stimulon djegjen e dhjamit, Ky uj është reguar i efekqëm në stabilizimin e sheqerit në gjak dhe kolesterolit të keq. Gjengjefili mund të jetë veçanërisht i efektshëm në luftimin e yndyrës së barkut, për shkak se mund të ul prodhimin e kortizolit, hormonin e stresit që është përgjegjës për yndyrën e cila grumbullohet në abdomen dhe është e vështirë për të humbur. Uji i gjengjefilit thuhet se ndihmon në djegjen e yndyrës nga krahët, kofshët dhe vithet. Së fundi, gjengjefili është një dure tik natural që ndimon në luftimin e mbajtjes së lëngjëve në trup. Përfitimet të tjera shëndetsore të ujtë të gjengjerit. Ullë presionin e gjakut. Gjengjefili është përdorur për mira vjet për trajtimin e hipertensionit. Efekti antioksidant dhe forcon sistemin imunitar. Gjengjefili dikin dyrnat dhe shkakton djestin e ngopjes, kështu që nuk ndjim nevojen për të ngrën, diçka në përmjet kohës të ushimit të ardhshëm. Një mënyrë është këllqyrë për të dopsuar dhe për të larguar i ndyrnat, është konsumimi e ujtë me gjengjefil. Si duhet përgatitur, ju nevojitet një rënd gjengjefili me satar, rreth 5 cm, të cilin duhet të apreni në copsa, shumë të vogla dhe më pas shtoni në 1.5 pik pes litër uj të vluar. Dhe kjo është gjithë shka. Uj me gjengjefil do t'ju duhet të pjeti në zetë, kështu që do të ishte mirë të mbani në termos dhe të mbani me vete. Efekti është mëj mirë nëse pini që ditë nga 1.5 pik litër rreth një muaj, në mënyrë që të largoni të gjitha i ndyrnat, kurse rezultate do të jenë të shkëllqyëshme, nëse ju do të jeni këmgullës. U i gjengjefilit dhe mrekullia që a i bën për trupin tuaj. Gjengjefili është një nga erëzat më të njohura që nga kohët e lashta. A i si një nga ushimet më të shëndechme të indyrës, pas i ka shumë përfitime për shëndetin. Tashmë është bërë zakonshme që gjengjefili të pjetë në formën e qajtë, por a e keni ditur se i gjengjefilit mund të japë energjit trupit dhe të forcoj metabolizmin. Këtu do të gjeni një reset për ujën e gjengjefilit, i cili do t'jë ndimoj shumë për shëndetin. Për të përgatitur ujën e gjengjefilit, do t'ju duhet gjengjefili prerë në feta të holla, 1.5 pik 5 ujë dhe lëng limoni, më pas, mere një ujë dhe vloni, dhe më pas shtoni fetat e gjengjefilit. Lërën një ashtu për 15 minuta dhe më pas largoni të nxerën nga nxetësia. Përzi një mirë dhe shtoni lëngu në limonit. Të pini një ujë gjengjefilit dyher në dit, mund të aforconi me të vërtet trupin tuaj. Nëse e pini para mëngjesit në stomak të zbrazët dhe përstërin në mbromje para darkës, mund të përfitoni shumë. Për qindra vjetën xhenxhefili është përdorur për qëllime mjekësore dhe nuk është e vështirë të kuptohet pse. Kjo erës ka shumë përfitime. Si forcon sistemin imun? Xhenxhefili përmban shumë antioksidant dhe gjithashtu vepron edhe si antiinflamator. Është opcioni më i mirë kur është fjala për forcimin e sistemit imun. Nëse keni grip, xhenxhefili është zidja më i mirë. Për qëtësim të stomakut, gjengjefili mund të përdorit për lejtësimin e tretjes, pasi stimulon zorët dhe rritë prodhimin e enzimave tretëse. Përveç kësaj mund të përdorit për të qëtësuar stomakun, reduktuar formimin e gazdrave dhe për të parendaluar kapsulëkun. Për lejtësim të dhimbjeve menstruale, Gjengjefili jo vetëm që është një qëtësues natural i dhimbjeve, për moskuj dhe kyqe, por a i përdoret edhe për dhimbje menstruale. Në një studim 150 gra, pin gjengjefil gjatë menstruacioneve dhe rezultoj se kjo erës ishte më e dobishme se si i bubrofeni. Nëse deri më sot ke një pirë vetëm mujnë me limon, tash më ka ardhur koha të njihni me fuqit e ujtë me gjingjerë. A i dini se gjengjefili, ndryshe i njohur si gjingjeri, është një nga erësat më të shëndechme në botë, gëzon veti shëruese kundrejt shumë së mundjeve. Dhe mund të luftoj kancerin, vendet azjatike kanë përdorur atë si një bim medicinale për më shumë se 2000 vjetë, kështu që ne duhet të kompresojmë gjithë këtë kohë të humbur. Nëse jeni duke përjetuar një nga simptomat e më poshtme, Duhet të filoni të pini ujë me gjingër çdo ditë. E keni të vështirë të humbisni peshë. Nëse keni kohë që përpiqeni të bini në peshë, ujë me gjingër do të përshpejtojë metabolizmin. Gjingjeri përdoret si një përbërës aktiv në shumë suplement të cilat promovojnë humbje peshe, por juve ju mjafton të pini uj me gjingjer. Problemet të tretjes nëse keni probleme që lidhen me aparatin tretës, zidhja është gjingjeri, a i që të son mukozën e zorëve dhe le të son dimbjet. Në rast të vilash, gjingjeri është i njohur për vetit e ti që të suese ndaj të vilave. Nëse ndije një keqë kur u dhe toni, ju zë makina, ju meren mënd, uj me gjingjer, ju vjenë ndim. Gratë shtatë zëna për jetojnë shpesh në djestit të tila, dhe pyrja ujt me gjengjër gjdo dit, jo vetëm do të eliminoj njësine të vjellave, por do t'ju bë gjithashtu të ndijeni më mirë. Së mure një shpesh dhe ndijeni të lodhur, uj me gjengjër është përgjigja kundër virozave të stinës. Kur do herë që të ndijeni të pafuqishëm, uj me gjengjër do të nëzisë sistemin imunitar. Mie thonë se gjengefili mund të pastrojë sistemin lifatik, të eliminoj të kësina dhe të vrasë bakteret. Trajton alzhajmerin Së mundi të regojnë që nëse dikush në familjen tuaj ka vuajtër nga alzhajmer, ju mund të jini gjithashtu i riskuar. Pirja ujtë me gjengefil gjdo ditë zvogëlonë rezikun e së mundjes për shkak se gjengefili ka të reguar se nga dalson humbjen e qelizave të trurit. Për mirëson qarkullimin Gjengefili pastron gjakon dhe hedh helmet jashtë trupit. Për qarkullim të mirë dhe gjak të shëndechëm, për 5 litra uj dhe 50 gram gjengefil të, të coptuar, gjengefili që ju mbetet pasit të keni proceduar lëngun, mund të apërdoni si kompres të jashtme për trajtimin e qarkullimit të gjakut në këmbë. Zbut të dhimbjet e kokës. Nëse keni problem me dhimbjet e shpeshta të kokës, pini qaj me gjenge fil, ëmbëltoni me pak mjak dhe konsumoni kur të ndjeni dhimbjet e kokës. Shëron inflamacionet, eliminon kolën, nuk ka aleat më të mirë në luftën kundërftohjeve se sa gjenge Disa riska gjenge i hidhni në ujnë vluar dhe përgatit një qaj i cili shpetju liron nga kolla dhe inflamacionet me rëndësi që qajnë të apini tëftot dhe të shtoni pak limon. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Palimin diri që e pat videon në tonë, shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.